Qeveria jo. Prit, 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 prit. Që më po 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 që mos po një unë a çaki. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet se s'ka. Përndryshe jeni duke u dëgjuar shumë. Ka nis diga, diga s'ka ka nis. Jo, e ka nis një digë, jo, në Gjanic. Studimin e fizibilitetit e kanë kry, s'ka ka nis. Në rregull, një u nis. Rruga për Tetovë ka nis. Kodra që nis. Edhe është ku ja ka nis tuneli tha. Edhe është shku mirë. O, o, tuneli o një pjesë tjetër ma duhet. Jo, tuneli o 6 km, është llogarit me qenë ndër tunelet. Matoshi, Shala, vijojmë tutje, vijojmë tutje, vijojmë tutje se tani do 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 ka, mis... Ka mashtru me drona fëmijaqve. Nëpër çadra në Gilan. Çka ka bo? E s'i ka bo kur ka thonë drona ushtarak po marrojmë na. A të kujtohet? Ja, s'është E o dolë Maqedon që ministri i mbrojtjes e ka demantu, na ka thonë s'kemi dhonë licencë. Po, po, fakt është. Ajo është kompani private. Po, e pse shku Albini atje? Po, pse mos me shku? E i kanë bu dronat, po, që i kanë bu Pekine. Po, pse mos me shku? Fotografit. Qysh më në Edhe tash më me men, tash më me men, burri botës, do më thonë, për me i qitë depresion shqiptarët, e me i tut, e me, me i sundu ma let, po. Thot po maroj pluma, Po. Edhe xhandarmeri po bëj. Xhandarmeri, po, xhandarmerinë e pat kështu deklaratë deklaratë publike. Po dhe? A ti je kundër? Faleminderit. A kundër je? Pa ko më arkitekturën e sigurisë Kosova ka stabile, shumë të mirë. Po pse? Ka po do të? Po a dush me përforcu? A do me a do me me kopju Serbina? Nëse xhandarmeri ka dhe Franca, kështu që A dhe a, a, po. Franca s'e ka qatë kuptim, ata i thujnë zhandar, zhandarmeri, po, zhandarmeri që është prej frëngjishtes vjen termi. Po, po, a do, mi po Serbia në rajon e ka kriju mas pari, po, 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 mi ferta. Po, para, para se me pa Serbia ka bo francez, po, Basri Muja e kërkoi fjalën, urdhro, hajde ta, ta ulim tensionin pak, urdhro. Po, ti ki sfati, më, ki njësinë speciale. U kry. Duket që dy palët kanë deficit.